Shpesh hera për Gjdo dalim që bët Në basë të dunjes, ju në basë të fis është një hapje një kanali për dëpërtu sprova dhe fatkezjet e kë muslimantat Andaj, sa imi nish kaktar të sprova të, të në, pra, në basë të këtjeti Shumë vëllëpër Shumë shpeshën shpesh e jemi shkaktarë të këtu ispruave. Shpeshën e na për shkakt të lakmis me kur me diken, edhe për shkakt të ju jo pëlqimin me kur me dikon të jetër, të jemi shkaktarë që me ndodhë një sprov e radhës me muslimantëve. Qëse një njëri që të këtë telashën a e bjen, e që ka jo mërmena më më kur e tërë shqoqëria shëndruot në kësi njerës që kësu klasifikujnë, qëfar bëhet atë hera për të? Për që Allah, o Gjelle, o Ala, pastaj, është që Zotë i përmesi në ruën në në mbronat. Përndaj, ku është sënë shëshinë muslimanë e vlazni, që motivohet, e stimulohet, e duhet njëri që me të vërtet është i rrujtën për harameve. Njëri që me të vërtet është këmgoz në parimet e ti. Njëri që me të vërtet nuk lenë obligim për e kry. Sa njerë dhe dojnë këtë? Vëllohi shumë pak, shumë pak e respektojnë këtë njëri, shumë Shumë pak pranë i me te nërsa mos harani. Mendimet e sakta, mendimet e qeluara, analiza që neve në duen, neve muslima që në duen, për i shtunë e njerëzë vina të. e njerëzë vina. Imam Ahmed Rahimullah, kur kam betë në dëni meseles, në kuptimin e dobis, dëmit, në kuptimin në dëni këshilë, nuk ka di që ka me bo. Imam Ahmed Rahimullah, qëfar ka thënë? Ka unë isë elu ehle thugur. Pëtë ne, ata që janë në vinë e partë frontit. Pse ata atje? nga se nuk janë dikun për i dunjes, na që janë mamrena këtu, na ka prejkë dikun për vakija. Ku prejkë dunjaja, që rjentën, aftën. ku prejkë dunjaja, mjegullën. Andaj sa më lërë njëri në e saj, ashë e ka si ku më të pasër. Aftën. Pra ndaj në shpesher, në evin e duke që ashtu, po në shpesher, po të mund nuk, nuk mundë me pranu, po shpesher e ndodhë që të jemi të prirur në disa qëndrime, në disa analiza nga aspekti i dunjës Nuk pranojmë me kom pjesë të diçkafit, nuk e pranojmë në mendim, nuk e pranojmë në kritik, jo pse nuk është e mirë realisht, po pse jo prek diçka për dunjën tonë apo. Dhe nëse ndjeni realisht, sinqerisht për Allahun xhallahu ala bën hulumtime të tilla në vetën e tij, do so të gjejnë sa kohë hise dunjën e tij. Shumë kohë të në duniajë. Dikush mos kuptat, as dikush, dunia janë kuptimin nuk e lakmën më pas në shtëpi të mirë aftë. Ose nuk e lakmën më pas u shumë para aftë. Nuk ka vështë që këtë dunia japta. E po kur e kuptojmë çka është dunia, janë, do ta kuptojmë sa so shumë ka hisë të naftë. Dhe këtë e kam thënë disa herë. Nëse se Allahu xhallahu ala sahabëve ka thonë min ku më njëri të dunia. Në hud po juve ka që do dunia naftë. Pse? Se për shkak të dunjes e kanë shkel urin Allah e Allahu xhallahu ala, a ka thonë mos zbrit. Kur kanë pa çpo shkimet pasunia lutet kanë sonë me kurxha, kanë zbrit. Asab e pejgamberit asab e kanë lënë pasunin me, ka në Mekë, dashin në Medinë, po apo i ka prek dunia e në hodhën. Ata. Prandaj çështja e pasurit zemrën tonë nga dunia e vllazni është proces i vazhdueshëm. Nuk është që na ta shkim çka vol për këtë dunia, na na të më gjithmonë. Nga sart na prek na prish zveti. Sart na prek, na prish me Allahu xhelalu ala. Sart na prek, çel kanal treja për e ka të vërshur sprovat e të ka muslimanët aty. Në sprovë me trok. E shes shkaku që s'po mund me kul i drushëm në sprov është dashuria për këtë dunjë. Provoje. Provoje kët. Do ta djesh vëllai aty. Do ta djesh. A nuk ka është dashuria për rahati dhe komoditet pjesë të dynjas? Po, Allah, A nuk ka është? A nuk ka dashuria për shëndet? Dashuri me po, mu dashurun në shëndet. A nuk ka është këtë pjesë të dynjas? Po, është pjesë të dynjas, për. Kërsa mu dashurun në shëndet, do të kuptu që ka bjën dashuria, për. Do të që është para asaj që Allah o gjellë e vërë për një atër. Natyrës së sahabëve vëllazëni. Ku si lezojmë? Na veç mundu më mahnit mirë po, ata e kanë arritë gjëra të puna vetëm. Saad ibn Waqas, ka qenë njëri që u shpërgjigj duaja. Që në nënë më lut, bë doa te Allahu xhallahu ala për kët ka bë doa për di Allahu xhallahu ala. Do sot vet ka qenë i vërt. Saad ibn Abi Waqas ka qenë i vërt në fund jetës së tij. I ka ndjem të ti o oh, baba, Po ti ke dunia në rahatove me këto dua të tua, s'po bën dua për vete. Çi që njëri që s'ka dunia hiç të ajë. Çka ka thon? Ka thon caktimi i Allahut për mua është më i dashur se më po këtë dunia. Do më shumë kom çef ato që Allah ka çef për mua, se sa ajo që unë e kom çef për vetën tënde. Kjo është niveli i lartë. S'ka sprek më dunia tek ata.